Njëherë pas ndeshjes Vaznia Dinamo për ujë dhe një me kapitenin e ekipit të Kuqe Bluri Gerse Sekja. Një fitore bindëse me mjaft meritë nga ekipit Bluri Dinamos. Urime Sekja. Gati shumë falim nërës, ishte një ndeshje shumë luftume, deri në fund, po fati deshi zotin në një majtë që një me triumfu. Pa të përbat një rival direkte për vendin e parë, pra si Dinamo që ishte me pikë barabarta. Mendojnë si ishte pak e vështirë? Për ne ishte e vështirë, po të punu gjatë gjithë javës me objektivin që të marrim 3 pikët e rras. A për këtë në eshe ishim përgatit. Ishim përgatit që të fitonim, a në fund e dolme. Si e shikoni vazhdimësi në skuadrës tuaj ku objektivat janë për vend parë? Me këtë ritëm është shumë e mirë. Objektivi mendojmë që do të dalim për kampion, po të marrim në eshet hap pas hapi. Puna e palloshme e djemve të ekipit, puna e palloshme e trajnerit, e trajnerave, është duke u rritë për ditë. Kena e pështys për mështëvit më shumë, ne mendojmë që do dalim kampion, po të marrim neshet në rrë. Ndeshja arshme për Vaznin? Ndeshja arshme për Vaznin është vitin tjetër si të kanë një anar, po do të shofim. Kemi kohë dhe atëherë, po alla dy do sënëm tre pikë. Se ka diçka për vete, po rritini në uniformën Kuqe Blu, dhe pa dyshim se edhe objektiva tyre personale janë kërkesu sa me lartë. Po, është dhe vërtet. Unë si mjetë jam të kisë njëshat, dëshirë madhe e gjithë futbolisti që rritë e Vaznia është që tjetë ekipi parë. Po do shikoj me punë, me punë është kërësoria dhe pak fatë shpresojmë që ta kapim edhe me lutë të ekipi parë. Si gjithë sportisë. Falem nërës dhe ty.